Thellohet në 105 numri viktimave të uraganit Helen që goditi javën e kaluar juglindjen e Shteteve të Bashkuara, të paktën 30 viktima numërohen vetëm në një qark në perëndim të Karolinës së Veriut, një prej shteteve më të fundit federale të prekura nga ky uragan, që ka shkaktuar dëmet konsiderueshme. Autoritetet vendase thonë se janë mbi 1000 të pagjetur, çka paralajmëron rrezikun e thellimit të bilancit të viktimave. Me mira janë të evakuuarit nga banesat që janë edhe aktualisht në pushtetin e ujrave të përmbytjeve. Banorët flasin për pasoja biblike të shkatërimeve dhe thonë se kurrë nuk kanë parë një gjendje të tillë. Që prej Teintes, kur preku brigjet e Floridës me një shpejtësi prej më shumë se 200 km/h në orë, uragani ka shkaktuar dëmet konsiderueshme në shumë shtete federale si Georgia, Tennessee, Kentucky e Karolinën e Veriut. Dëmet për llogariten në mbi $110 miliard.